Islami ndërmjet lindjes e perëndimit. Idet dhe realiteti. Edhe religjioni, edhe utopia deformohen kur hyn në jetë, kur bëhen dhe nëse bëhen praktik jetësore. Trajtat e tyre të pastra dhe konsekuente gjenden vetëm në libra. Kur njeriu i aplikon në jetë reale njerëzore, religjioni naturalizohet, merr diçka nga e ulta, kurse utopia humanizohet, merr ca tipare morale. Deformimi, edhe i krishterimit, edhe i materializmit, gjithnjë bëhet për t'ju afruar njeriut, pamjes së tij të vërtet animale humane. Në rastin e parë, kjo është zbritje nga hynorja, në rastin e dytë, kjo është ngritje nga animalja, në të dy e rastet, ky është spostim drejt njerëzores. Disa dukuri të njohura nga historia e krishterimit janë vetëm aspekte të ndryshme të deformimit të pashmangshëm të këtij religjioni në kontakt me jetën. Dhe para së gjithash, institucionalizimi i religjionit, themelimi i kishës, martesa në vend të pastërtisë seksuale, puna, Shën Agustini, raporti i ndryshuar ndaj pronësisë, ndaj pushtetit, ndaj arsimit, shkencës, përkundër fjalisë ungjillore, lum varfanjakët nga dituria, pranimi i forcës dhe i dhunës, i inkuizicioni, etj. Këtu do të hynte edhe qëndrimi pajtues ndaj marksizmit kohëve të fundit, për çdo do të flitet më shumë më vonë. Shmangjet e ngjashme, por të drejtimit të kundërt, vërehen edhe në praktikën e marksizmit, pra të materializmit. Përqafimi, qoftë edhe në mënyrë deklarative, i disa parimeve humaniste që shpalli revolucioni frank, të drejtat e njeriut dhe të qytetarit, dhe i disa paragjykimeve nga trashëgimia kulturore e epokave të kaluara, liria e personalitetit, liria e mendimit, paprekshmëria e letrave, e banesës e tjerë. Roli vendimtar i partisë politike si një faktor subjektiv e i vetëdijshëm, kulti i personalitetit, shpallje e gjyqit dhe e legjislacionit vetë si objektiv të drejtë, gjithë shoqëror, për kundër çansimit për të drejtën si vullnet i klasës funduese. Akseptimi i martesës dhe i familjes, i pronës dhe i shtetit e kundërta nga qëndrimet e klasikëve të marksizmit. Ruajtja e parimit të fajit në të drejtën, shpallje e heronjve, ruajtja e nocioneve të vëllazërimit e të adhëtarisë, ndihmë vëllazërore, partit motra. Lufta detare, a nuk janë iluzione burgjeze vëllazërimit e adhëut, insistimin praktik për disa normat moralit publik, kritika ndaj pornografisë, lakuriqësisë dhe ndaj shfrenimit seksual. Thirrjet që tjetohet e të punohet për lavdin e adhëut socialist, akseptimi si letërsi heroike, dogmatizmi ideologjik e teorik, a thua ekzistua kanë të vërtetat e përjetshme? Pa marë parasysh se feja në esencë është gjithmonë dhe vetëm thirrje që tjetohet për botën e ardhshme, njerëzit vazhdimisht besimit janë ndajshtonin edhe shpresat e synimet e përdiqme, pra islamin e dëshironin. Është dëshmuar historikisht se për të pagzuar në të krishter rol të rëndësishëm në ditë të para të krishtrimit, luetën sofrat e përbashkëta, agape. Ka gjithashtu dëshmi se urata për faljen e mëkateve, shëndroi fare lehtë në kërkesën për faljen e borxheve. Prandaj, njëri nga etrit e kishës, Tertuliani, u desh të përdorte autoritetin e vet në dobi të kuptimit autentik të faljes së mëkateve. Shumë lëvizje në mesjet njëkohësisht patën karakter fetare social. Prandaj natyrën e tyre është vështirë ta shpjegosh me një dimension të vetëm, kurse disa lëvizje të sot me socialiste u referohen teksteve të Biblës. Këto fakte vërtetojnë qëndrimin e përgjithshëm të islamit si religion i pastër, dhe politikat pastra ekzistojnë vetëm një ide, ndërsa në jetë është vetëm përzierja e tyre, komponentët e ndryshëm të së cilës në disa raste është pothuajse e pamundshme të izolohen.